Deputet Kuvendit të Republikës Kosovës, gjatë vitit 2014, Kosovës i ushtua, si që keni parë në raport në BÇK-së, edhe një bankë. Kjo është Ziraat Banka nga Turqia, e cila u licencua në Kosovë si degë e bankës që operan në Turqi. Në basi javlen theksohet se Ziraat në Turqi ishte do të thëtë bujqësi, pra është një agrobankë. Por dhe më më rëndësi, mendoj, Ziraat është me kapital shtetëror. Kjo është banka e tretë që operon në tregun e Kosovës e që është e pronësua nga shteti, tërësisht ose pjesërisht. Dy tjerat janë në LB Prishtina nga Slovenia, si dhe Komercialna Banka nga Serbia. Tipike pra për ekonominë e qeverive të deri tashme për të kësaj aktuale të Kosovës. Cilën do nevojë që ta kemi, ne e importojmë. Ekonomia e Kosovës natyrisht ka një nevojë për një bankë publike, por ato po i marrim nga shtetet tjera. Kështu nevoja jonë po shndrohet në pasurim për tjetrin. Dhe kjo po e prolongon nevojën tonë duke mos e përmbushur dhe po e rrit vazhdimisht pasurimin e tjetrit, gjë që nuk përmbushet dot. Ekonomia nuk zhvillohet kështu. Kështu vetëm po pasurohet personat e caktuar, në këtë rast bankat komerciale, profiti të cilave për çdo vit shkon duke u rritur në përpjestim të shdrejt me rritjen ekonomike të Kosovës dhe në përpjestim të shdrejt pashtu me varfrimin e popullit të Kosovës. Sistemi bankar nuk vlerësohet vetëm në bazë të profitit që ai arrin ta ketë. Sistemi bankar më shumë duhet vlerësohet në bazë të shkallës së kreditimit për ekonominë që ai krijon. Roli primar i sistemit bankar duhet të jetë ndërmjetësimi në qarkullimin e parasë nga ata që kanë likuiditet tepric në një kohë caktuar tek ata që kanë mungesë likuiditeti operacional, stimulimit konsumit ose për financimin e projekteve investime. Në alternativën qeverisë të lëvizjeve vendosje, ne kemi paraparë themelimin e dy fondeve të veçanta për investime në prodhimin vendor. Fondi për bujqësi, në anën tjetër fondi investiv për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Në afat të mesëm, këto dy fonde do të shëndroheshin në Bankë për Zhvillim dhe Eksport. Kjo bankë do të jetë themeluar në bashkëpunim me sektorin privat, ku pronësinë vendimarrëse do ta mbajë shteti, por menaxhimi do të bëhet në bazë të parimeve të tregut dhe konkurrencës së lirë në treg. Mërgatës son do të ofrohet që parat e tyre, të cilat nuk dëshirojnë të investojnë drejt për drejt në prodhim, të kanalizojnë në ekonominë e vendit përmes Bankës për Zhvillim dhe Eksport. Kjo bankë do të ofrojë kredite ulta për bujqësinë, për zgjerimin e sipërmarrjes, për eksport dhe për aktivitete tjera investive që krijojnë vendet punës dhe e rritin ekonominë në përgjithësi. Ajo do të shërbej po ashtu si bankë për financimin e investimeve të mëdha dhe afatgjata në sektorin publik, në KEK për shembull, në TREPSH, në PTK dhe të tjera, dhe në sektorë të tjerë të prodhimit që kanë rëndësi strategjike për ekonominë e Republikës së Kosovës. Kjo bankë po ashtu, me ndërhyrjen e vet në treg, do të krijonte një mend konkurrencë mirëfillt që do të rezultonte në uljen e dallimit në mes të kamatave në depozita dhe kamatave në kredi, gjë që është dallimi që e krijon profitin e bankave, i cili përkundër lëvizjes së normave të kamatave në këto dy shërbime bankare, asnjëherë nuk ndryshon në mallësinë e tij. Pra kjo është profiti që po realizojnë bankat dhe kjo marrë është ajo që po e varfron popullin e Kosovës, i cili është vendosur kryekput nën varësinë e këtyre bankave komerciale, të cilat po e varfrojnë ekonominë tonë duke mos i kthyer gati se asgjë asaj. Ju faleminderit.